është shtyrë për të zhvilluar në datën 30 korrik gjyqin ndaj Arben Frokut, i akuzuar për vrasjen e kryekomisarit Dritan Lamajt. Seanca është shtyrë për shkak të mungesës së dëshmitarit Arben Doka, i thirrur nga gjykata për të dhënë dëshminë e tij rreth ngjarjes. Prokuroria e Krimeve të Rënda ka shfaqur seancën e shkuar pamjet filmike të vrasjes së kryekomisarit Dritan Lamajt. Pamjet ishin të tre kamerave të sigurisë të instaluara në dy biznese private dhe në një ndërtesë në zonën ku u vrat Dritan Lamaj. Në një prej pamjeve, prokuroria pretendon se ka të fokusuar dëshmitarin e mbrojtur të drejtësisë me identitet të ndryshuar Arben Doka. Ai pretendon se ka parë Frokun në makinën nga e cila u qëllua për vdekje Dritan Lamaj. I pandehuri Arben Froku kërkoi me insistim që prokuroria të shfaqte pamjet e dëshmitarit për të cilin ai thotë se nuk ekziston, por prokuroria i bëri me dije gjykatës vendin ku ndodhej ky dëshmitar në raport me vendin ku u vra Lamaj, por për arsye sigurie pamja ku shfaqet nuk u transmetua. Arben Froku akuzohet për vrasjen e Lamajt më 24 shkurt 2013 në zonën e Vasil Shantos, pak metra larg pallatit ku viktima banonte. Sipas organit akuzës, motivi i krimit ishin konfliktet mes të pandehurit Froku dhe viktimës.